E kam informacione shumë sakt. Prej burime shumë sakta që Serbia ka kërkuar për 7 deri në 8 njerëz. Unë e di sakt në Kroaci prej komunitetit sërb që të vinë të rekrutohen dhe të vinë Kosovë për gjoftuar. Do më thonë kjo... 7 sërb të Kroacisë? Absolutisht. Mi po ata kanë refuzuar sepse kërkesa ka qenë që ata duhet të lënë punën atje dhe duhet të bartën në Kosovë dhe ata e kanë refuzuar fatbarësisht sepse ata i shqyqojnë punë personale veta. Kanë qenë të profesionit usharak, profesionit, policor? Njerëz që kanë qenë polici, njerëz që kanë qenë luftë atje dhe kjo është informacion shumë i sakt. Çka do thotë që Serbia dhe komplet kjo situat, Chelsea është te prezidenti Vučić dhe te kryeministrja Brnabić. Kjo do të thotë që ata në mënyrë të organizuar janë duke mobilizuar njerëz, janë duke i sistemuar njerëz atje për ta bërë një situatë sa më të vështirë, më thonë deri te konflikti. Por a mendoni që ose cili është mendimi juaj se çfarë mund të jetë arsyeja që KFOR-i, policia e Kosovës po presin tash 2 javë pa i hequr ato barikada? Unë e kam parë që komandanti i forcave të përbashkëta për Evropë ka shkuar në Beograd me bisedu atje me presidentin Vučić dhe me kryer të shtetit sërb dhe unë mendoj që ata janë duke tentuar, janë duke punuar që në mënyrë politike, diplomatike të bindin Serbinë që vetë që thotë ata që kanë vendosur të hjekun. Mirë po, unë jam skeptik këtë përpjekje e tyre dhe unë vetëm shans, vetëm mundësi të hjekjes tyre në barikada, ashtu që KFOR-i duhet të largojë ata njerëz nga barikada, të identifikojë ata që janë të armatosur, të arrestojë apo të amundsoj, thojë za thëmë që t'ikon prej Kosovës, sepse nuk isha dëshuru që ata t'ikon prej Kosovës, po ata t'arrestohen dhe të vuajnë dënimin për ata që janë duke bërë, sepse prishja e rendit kushtetues dhe paraqitja me armë në mënyrë të hapur është kurrë tjetër vetëm një akt terrorist në shtet tjetër dhe për atë arsye ata duhet të përgjigjen para drejtësisë dhe para gjykatave të Republikës së Kosovës.